28 vite më parë, një grup komandosh ekstremist grek sulmuan postën kufitare të fshatit Peshkopi, ku ekzekutuan dy ushtarak shqiptar dhe u plagosën tre të tjerë. Akti terrorist nga ithtarët e të ashtu quajturit Vorio Epir, dhori zbuluar implikimin e politikanëve të minoritetit grek të lidhur me qarqje nacionaliste. Njetimi i ri nisur në vitin 2019 zbuloi personazhe për të cilët nuk është folur kurrë. Por dosja u mbyll sërish pa dënuar asnjë prej përgjegjësve. Për herë të parë, zbulohen shqiptarët që ndihmuan ekstremistët grek dhe të pathënat e një plani të mirë menduar. Autorët e masakrës lëvizin lirshëm brenda Shqipërisë dhe angazhohen qetësisht në politikë. Kjo godinë e braktisur mban ende të gjallë edhe pas 28 vitesh, kujtimin e asaj që njihet si masakra e Peshkopisë. Dy ushtarak shqiptar u ekzekutuan dhe tre të tjerë u plagosën nga sulmi një komandoje nacionalistësh grek 10 prillin e vitit 1994. Në hyrje të godinës së vjetër qëndron kjo pllakat përkujtimore ndër të dëshmorëve të Adheut, kapitenit par, Fatmir Shehu, dhe ushtarit Arsen Gjini. Kjo është historia që dihet dhe flitet prej tre dekadash. Një histori që mbart mjaft pathëna, rreth rolit të disa shqiptarve dhe prapaskenat e një sulmi me ide separatiste në qarqjet ekstremiste greke në kurrizë të territoreve shqiptare. Në ditët e sotme, fshati Peshkopisë është thuajse i boshatisur. Aty jetojnë vetëm 6 familje, ndërsa pjesa tjetër janë emigracion për tej kufirit në Greqi. Edhe ata pak banorë që kanë mbetur, e kanë të vështirë të flasin rreth asaj ngjarjeje. Thuajse të gjitha familjet nga i fshat kufitar kanë pjesëtarë që mbajnë nga emigracioni në Greqi. Situata bëhet edhe më e komplikuar për vetë misteret e ngjarjes. Dyshimet për implikimin e vendasve dhe raportet me bashkëfshatar të minoritetit i kanë vendosur shpesh nën presion banorët që nuk guxojnë të flasin para kamerave. Ishte ora 2:30, duke kthyer data 10 prill 1994. Disa persona të armatosur kaluan ilegalisht kufirin me Greqinë dhe u futën plot 4 km në thellësi të territorit shqiptar. Objektivi i tyre ishte sulmi ndaj repartit të qendrës së stërvitjes së policisë kufitare në Peshkopinë e sipërme. Në dosjen hetimore që Inside Story e disponon të plot dhe bëhet publike për herë të parë, thuhet se ishin të paktën 7 persona të armatosur. Në fakt, hetimet e reja të nisura në vitin 2019, pas 25 vitesh pa autor për ngjarjen, zbuluan një numër shumë të madh të dyshuarish. Pasi janë marrë dëshmitë e reja, është arritur të kuptohet që nuk ka qenë rreth aq i ngushtë personash. Aq më tepër, duke patur konsiderat pasojat e ngjarjes, duke patur konsiderat intensitetin e sulmit, nuk mundet të ndodhte që ky sulm të kryej nga një rreth i ngushtë personash. Në hetimet e reja, u firmoz nga ish prokurori Beçi marrja si të pandehur për 19 persona që nuk ishin pjesë hetimeve të nisura në vitin 94. Referuar këtij dokumenti sekret, bëhet fjalë për shtetas kryesisht nga jugu i Shqipërisë me shtetësi shqiptare, që i identifikojnë veten me komsi greke. Ka patur bashkëpunim brenda banorëve të fshatit, të cilët kanë arritur të realizojnë futjen e grupit prej 7 personash në repartin ushtarak.
Le të analizojmë edhe një herë atë që ndodhi mes natën, duke kthyer 10 prilli vitit 94. Ushtari i parë që u përball me komandot ishte Gramoz Meleqi, i cili ishte me shërbim në perimetrin e jashtëm. Ai u ka bërë thirrje personave të panjohur të ndalojnë. Ata kanë nisur ta qëllojnë me grushte dhe sende të forta, derisa e kanë lënë pa ndjenja. Ushtari nuk ka arritur të përdorë armën e shërbimit, pasi nuk kishte municione. Në perimetrin e jashtëm, shërbente dhe roja Arsen Gjini, 20 vjeç, i cili u ekzekutua nga grupi armatosur. Ai ishte goditur me plumb pas shpine. Në dëshminë e ushtarit Gramoz Shaini, thuhet se një prej komandove e kishte kapur Arsenin e plagosur nga qafa, duke të rrequr zvarr. Në fund, ai përplasi për tokë, u afruan pranë kapanonit. Gjini ndroi jetë pak çaste më pas. Ka fiksuar një person tjetër të armatosur, të maskuar, i cili solli në kapanon të kapur për qafe ushtarin Arsen Gjini dhe e lëshoi për tokë. Më vonë ka fiksuar se Arseni ishte qelluar me armë pas shpine dhe nuk fliste fare. Autorët e sulmit ishin veshur sipas dëshmive me kamuflazh ushtarak dhe në duar mbanin armë gjuetie tip shotgun. Gëzhojat e gjetura në vend ngjarje përputheshin me përshkrimin e llojit armëve që bën dëshmitarët. Aty nuk i gjet asnjë gëzhojë armëve të repartit shqiptar. Pra, askush nuk ishte qelluar mbi agresorët. Nga grupi dalloi një person, i cili fliste mjaft qartë shqipen, të ngjashme me theksin që flitet në zonat minoritare në jug. Në të dy katet e godinës, ishin rreth 130 ushtar, kryesisht rekrutë të rinj. Ata u kapën në befasi dhe nuk kishin armë në momentet e sulmit. Oficeri drejtues i postës, Fatmir Sheu dhe të gjithë ushtarët, u grumbulluan të gjithë në katin e parë në nënkërcënimin e armëve. Oficeri Fatmir Sheu ka debatuar me personin armatosur duke i thënë: "Nuk keni punë me ushtarët, merruni me ne oficerët." Në moment personi armatosur ka qelluar me armë në drejtim të Fatmirit, i cili është rrëzuar tek shkallët. Oficeri Fatmir Sheu mbeti i plagosur, por fatkeqësisht humbi jetën disa minuta më vonë. Në dëshminë e dhënë aso kohe, Piqiri Sheu, vllai i dëshmorit, ngre dyshime se Fatmirit nuk i është dhënë ndihmë. Tre ditë para se të ndodhte ngjarja në Peshkopi sipas fiqiriut, në lokalin e fshatit ka ndodhur një zëng midis një ushtari të postës dhe një personi nga ky fshat. Fatmiri ka ndërhyrë për t'i ndarë, por është qelluar me pëllëm nga qemali. Gjithashtu, kur ka shkuar për ngushëllim në shtëpinë e tij, Qemal Stroka ka thënë se natën e ngjarjes, një nga anëtarët e grupit të terrorit i ka thënë si Hat Selfos që mos i jepni ndihmën e parë Fatmirit. Në dosjen hetimore, thuhet se këto informacione janë në proces verifikimi dhe nuk dihet nëse ka diçka më tepër që të mund të lidhë ish ushtarët e repartit në bashkëpunim me agresorët. Pati një dyshim shumë të madh se pse arritet disiplina të shkojnë në nivele aq të ulta sa të shkatërrohet një repart ushtarak për minuta. Pasi hapën zjarr mbi Fatmir Sheun, agresorët kanë qelluar disa herë në mënyrë të shpërqendruar, kryesisht në ajër, për të terrorizuar ushtarët. Këto janë momentet kur plagosen edhe ushtari Ardian Velmishti. Ai tenton të arratiset duke u hedhur nga dritarja, por një prej komandove qëllon drejti. E gjithë skena shoqëroi nga thirrjet e përsëritura të ekstremistëve, se këto që po ndodhnin ishin për vorjë e pirin dhe sa asgjë nuk do të harrojë. Nga të shtënat është plagosur në sy edhe ushtari Anaj Zaka. Në ato çaste, ai është drejtuar personit që fliste shqip nga grupi pengmarsve, se çfarë kanë me ta, pasi nuk ju kanë bërë asgjë. Agresori përgjigjet se ushtari do të bëjë hero dhe do të dekorohej pas ngjarjes. Personi i cili fliste shqip kërcënonte ushtarët gjatë gjithë kohës, duke ju kërkuar t'i tregonin se ku ndodhej depo e armëve. Nga inventari i rezulton se ekstremistët grek kishin grabitur nga reparti ushtarak 15 kalashnikov, 2 pistoleta dhe municione. Grupi i terroristëve në fakt kishte informacion të detajuar për gjithçka brenda postës kufitare.
Madje, ata e dinin se ku shërbente aty dhe prej sa kosh, detaje që për 25 vite nuk ishin hetuar kur. Kjo duket kur agresori që fliste Shqip, i drejtohet kapterit që mal stroka, duke pyetur me saktësi për një armë që mungonte. E dim që ke 10 ditë që ke veshur uniformën e policit. Ku është pistoleta e tretë? Për ata e dinin se sa armë ishin brenda repartit, ashtu siç e dinin se rojet kryenin shërbimin pa municione. Nëse dëshmoria dheut Arsen Gjini do të kishte municion në armën e shërbimit, ndoshta grupi armatosur nuk do të ishte afruar kur pranë postës kufitare. Pasi lan 2 të vdekur dhe 3 ushtar të plagosur, grupi terroristëve merpen kapterin Qemal Stroka, i lidhin duar dhe largohen sërish drejt kufirit grek. Në ike, ata ju thonë ushtarëve të mos bëjnë asnjë lëvizje, ose ndryshe do t'i vrasin. Në dëshpinë e dhënë, Stroka i jep edhe më shumë detaje që të çojnë drejt faktit se disa prej autorëve ishin shqiptarë. Ai që komunikonte me shqipet pastër, madje kishte thënë kapterit se ishte gati të ishte maskën, siç citohet në dëshmi. Un kam bërë ushtrin këtu. Këta më kanë xhirë jetën, pastaj më kanë transferuar në Lezhë. Më vjen keq për ata që u vran, nuk deshëm t'i vrisnim. Në rast se do të më njohësh, un heq kokoren. Sa po arritën pranë piramidës 24 në Kufi, ata e lanë të lirë që Qemal Stroka dhe u futën në territorin grek. Gjatë rreqjes së grupit terrorist, askush nuk reagoi në postën e sulmuar, por edhe përgjatë 4 kilometrave që përshkruan deri në mbërritje në territorin grek. Dëgjuam një zhurmë se ishte puna, edhe pyetëm që u vra oficeri, u vra ushtari, u vran ushtari ose katepsën. Ka i dëgjuam. Nuk u ashtu së më mrapa, nuk dëgjuam në indiqkat më mrapa. Qemal Stroka, i cili u mor pen nga autorët e masakrës, përfundoi i pandehur njëjtë si disa kolegë të tjerë. Ata ishin në akuz për shpërdorim detyre, pasi nuk kanë vepruar për neutralizimin e grupit që i sulmoi. Ajo që është e rëndë dhe ngrejiet forta dyshimi, është dukje e dosjes së dytë në këtë çështje. Ajo ndaj ushtarakëve të akuzuar për shpërdorim detyre. Mund kishte të dhëna autentike dhe të dhëna shumë të rëndësishme dhe ne nuk arritëm të gjejmë pavarësisht hetimeve tona shumë intensive për gjetjen e fashikullit, jo hetime për ngjarjen, por gjetime për gjetjen e fashikullit për të kuptuar se ç'kishte aty. Dhe ende nuk është gjendur ai fashikulli që ka të bëjë me shpërdorimin e detyrës së ushtarakëve shqiptar. Thelbi i problemit qëndronte në faktin se rojat e postës kufitare nuk ishin të pajisur me municione. Shërbimi i rojes pa municione analizohet edhe në një dokument të klasifikuar sekret. Në oficer Qemal Stroka e morën deri në Bogas. Në dëshminë e cituar të Sihat Selfos, me detyrë magazinieri i repartit, thuhet se ai ishte urdhëruar nga epruri që armët për rojat i dorëzonte pa municione. Për sa i përket pajisjes së ushtarëve roje me armatim, ai ka shpjeguar se komandanti i tij, Arjan Guma, i ka thënë me gojë që i jepi Fatmirit dy arma automatike pa fishek. Sipas tij, ushtarët e vjetër nuk ishin të detyruar të bënin shërbim roje. Ushtarët e rinj nuk ishin përfunduar karantinën dhe nuk duhet të përdornin armën. Duke qenë se nuk ishte ushtar të vjetër në repart, ishin të detyruar të planifikonin roje ushtar të rinj me armë pa municion. Është një pjesë e hetimit e cila ka ngelur e pazbuluar për vetë faktin që fashikulli i shpërdorimit të detyrës ku do kishte të dhëna dhe detaje për të kuptuar pse ka pasur mungesë municioni në rojet që kanë ruajtur repartin, nuk ekzistonin më këto dhëna dhe nuk mundo ta zbardhin këtë pjesë. Posta u pushtua në një grup. Sihat Selfo u mori pandehur për shpërdorim detyre. Hetimin e nisur në vitin 94 për ngjarjen dhe u arrestua. Bashkëshorti e tij, rrëfen se ai bëri 9 muaj burg dhe në fund u lirua. U përgosën, do më thënë, ishin ligje të gjënë një shkakun nga se, të vit nga se erdi, edhe nuk u gjënë asot nga se. Nuk mësojmë asë një gjënë e kur të mësojmë dhe sot, vajtën 30 vjetë që nuk zbardhet. Asë një gjësë mësojmë. U burgosën shumë veta, të pafajshëm, shumë e rëndi ishte. Po, më keq për ata që humbën jetën. 10 minuta është që ndodhi që zgjati kjo. Deklarata që Selfo kishte dhënë aso kohë,
ishte hedhur poshtë nga eprori Arjan Guma, edhe ky i fundit i arrestuar për shpërdorim detyre. Guma ka deklaruar në dëshmi se vendrojat jashtë ruheshin nga ushtarët armatosur. A i ka muhuar të ketë urdhëruar kryerjen e shërbimit pa municione. Në momentet që ne flisnim në lidhje me çështjen janë mbarë të tëra pistat e hetimit, por në fakt nuk janë gjetur të dhëna të cilat mund të krijonin bindjen se kishte brenda repartit ushtarak bashkëpunim në lidhje me ngjarjen, domethënë nga personeli i repartit ushtarak bashkëpunim në lidhje me ngjarjen. Problemi nuk kufizoi vetëm te mungesa e municioneve, por lidhej edhe me organizimin e postës kufitare. Pilondini, atko komandanti i policisë kufitare në komisariatin e Gjirokastrës, ka hequr regjimin e ruajtjes së kufirit në postën kufitare. Posta ishte kthyer në qendër stërvitje për rekrutët e rinj, dhe kjo duket se shpjegon pse rojat i kishin armët pa municione. Po ne arritëm të kuptojmë që këta persona, të cilët ishin marrë pandehur për shpërdorim detyre në bazë të kodit penal ushtarak, kishin cënuar dhe nuk kishin zbatuar drejt detyrën e tyre për të mbrojtur jo vetëm repartin ushtarak, por dhe tërë territorin e Republikës Shqipërisë. Ndini kishte deklaruar aso kohë se nuk ishte vendim për emërimin e detyrën në fjalë, por ishte njoftuar gojërisht nga shefi i komisariatit Ylber Meraja. Ky i fundit ka deklaruar se ekziston një vendim i tillë, por dokumenti nuk është administruar, siç sqarohet në dosjen hetimore. Edhe Meraja u mori pandehur aso kohë. Masakra e Peshkëpisë konsiderohet një prej ngjarjeve më të rënda përgjatë 3 dekadave të demokracisë. Pasi përbën një cënim të sovranitetit të Shqipërisë. Ngjarja tensionoi së tepërmi raportet aso kohe mes Shqipërisë dhe Greqisë. Grupi terroristëve që flisin greqisht shpalosën hapur dhe lanë mesazh ushtarëve shqiptar sa ta luftonin për shlirimin e tashtu quajturit Vorio Epir. Të nesërme në ngjarjes, sulmi u mor përsipër nga organizata terroriste greke Mavi, ose ndryshe, fronti për shlirimin e Vorio Epirit. Komandoja e ushtarake që ndërmori sulmin ishte emërtuar me emrin Piro. Në datë 26 korik të vitit 2000, është administruar një informacion nga shërbimi informativ kombëtar që organizata Mavi ka pasur qëllime terroriste ndaj vendit tonë. Ky informacion thuhet se ishte siguruar që në vitin 93, pra një vit para sulmit në Peshkëpi. Uri vlerësuan dhe të gjitha të dhënat që ishin marrë në ditën e parë të ndodhjes së ngjarjes, të dhënat të cilat të para në dritën e zhvillimeve të legjislacionit, po edhe të shkencës dhe të gjitha të dhënave të tjera të cilat evoluojnë për shkak të kohës, që nën kupton që ato provat më parë nuk ishin vlerësuar në një formë të caktuar dhe për shkak të njohurive, dijeve dhe arritjeve teknike materiale. Në dosjen hetimore, që në hetimin para prak, sulmi u hetua në dy pista, siç zbulohet në këtë dokument. Autorët e kësaj ngjarje mund të jenë shtetas grek, të dërguar nga qarqje të caktuara shoviniste greke për qëllime politike. Dhe pista e dytë, autorët mund të jenë shtetas grek dhe shqiptar që bashkëpunojnë për qëllime kontrabande. Në dosje citohet një shkrim i gazetës greke Tanea i vitit 1991. U binde në sy për shkrimi për pjestarët e organizatës Mavi që kishte si synim shkëputjen e teritoreve të jugut të Shqipërisë. Diku në Kret, ishte krijuar dhe postërvitej Mavi, e përbër nga ish oficer të shërbimit informativ të ushtrisë greke. Në 5 shtator të vitit 95, gazeta prestigjoze gjermane, Frankfurter Allemanie Zeitung, shkruante se në sulmin e Mavit në Peshkëpi janë përzier shërbimet sekrete dhe rrethet të tjera politike me influencë në Greqi. Pra këto informacione të çonin drejt dyshimeve për diçka më të madhe se sa organizimi një grupi ekstremistësh. Këtu është vetëm në fushën e spekulimit, pasi nuk është se patëm në një të dhënë konkrete dhe të dhënë direkte e cila do të lidhte këtë organizatë e cila mori përsi për sulmin me qarqe politike apo me ndikime politike për të realizuar ngjarjen. Një tjetër informacion i ambasadës shqiptare në Athinë, që mban datën 22 mars 1995, citon një shkrim të gazetës greke Tanea, ku shkruhet për emra konkret ushtarësh
pjesëtarë të shërbimit informativ grek, që janë edhe pjesë e organizatës Mavi. Këto dyshime u përforcuan, kur mes të arrestuarve nga autoritetet greke, ishte dhe Jorgos Anastasoulis, një oficer rezervist. Në atë kohë, për të shuar dyshimet mbi prapavijën e sulmit, reagoi ministri i rendit i Greqis, Stelios Papathemelis, në një intervist për gazetën Kathimerini. Deklarata pasqyrohet një raport të ambasadës që është bërë pjesë e dosjes hetimore. Kërkova të më sillnin informacion pasi mund të kishte në krye njerëz të shërbimit informativ. Kuptova se nuk kishte asgjë. Përgjigja që më dhanë ishte se Mavi ishte një organizatë e vjetër dhe nuk është vepruese. Në të njëjtin raportim, ish ministri grek tregohet mjaft i kujdesshëm, duke lënë të hapur mundësinë e implikimeve nga personazhet të caktuar të shërbimeve. Por, mes rreshtave, ai lehtë kuptohet se nuk kemi të bëjmë me orkestrime nga politika e madhe greke për agresionin, por kemi të bëjmë me individ të caktuar me prirje ekstremiste. Jemi në një stad hetimi për të zbuluar autorët, bashkëpunëtorët dhe kokat politike që fshihen prapa tyre. Është maja e parë që kemi arrestuar. Kam parasysh dhe ata që kanë financuar, të cilët nuk i përjashtoj që mund të jenë nga shërbimet sekrete. Është një histori e tmerrshme që nuk mund të kontrollosh fondet sekrete që u jepen informatorëve. Ekzistojnë përgjegjës edhe në shkallët më të larta të organizatave vorjo-epiriote tepër të djathta. Në një analizë që bën ambasada shqiptare në Athinë, referon se shtypi grek në tërësi e ka trajtuar ngjarjen si synim të qarqjeve nacionaliste për akt agresiv kundër Shqipërisë. Aty citohet edhe angazhimi i kryeministrit grek Asokoe, Andrea Papandreou, për hetimin e plotë të ngjarjes që kërkon të destabilizojë raportet mes dy vendeve. Autoritetet shqiptare kanë shprehur mjaft rezerva ditët pas agresionit, lidhur me angazhimin e homologëve grek për neutralizimin dhe kapjen e grupit terrorist. Ishte mjaft e dyshimt se si arritja i grup komandosh të kalonte kufirin i pashqetësuar e një numër të madh armësh. Në dosjen hetimore, analizohet qëndrimi i palës greke ditët e para pas ngjarjes. Në një letër të ministrit të jashtëm të kohës për kryetarin e Këshillit të Sigurimit, thuaj se pala shqiptare ishte njoftuar me vonesë. Por në fakt, oficeri i rojes i Kakavijës kishte njoftuar homologun e tij grek mbi sulmin e armatosur duke kërkuar ndihmë. Në dokumentin e dosjes hetimore, thuhet se nga pala greke nuk pati asnjë përgjigje për bashkëpunim. Pala greke u njoftua nëpërmjet oficerit të rojes së pikës kufitare shqiptare të Kakavijës, i cili shkoi dhe takoi oficerin e rojes së pikës kufitare greke për krimin dhe për t'i kërkuar ndihmë në kapjen e kriminalëve. Nga pala greke nuk erdhi ndonjë përgjigje për bashkëpunim. Në një takim që drejtori i atëhershëm i policisë Agim Sheu zhvilloi në Janin me shefin e shërbimit sekret grek, Antinios Angelopoulos, ky i fundit kishte mohuar përfshirjen greke. Ai kishte nxjerr si pretekst se pala greke nuk kishte vepruar për kapjen e terroristëve, pasi shqiptarët kishin njoftuar vetëm përmes një polici në kufi, dhe nuk dihet cili polic grek ishte njoftuar. Ai ka ngritur pretendime se nuk ka gjurm këmbësh apo gishtash që të provojnë autorsinë. Lidhur me komunikimin greqisht agresorëve, shefi i shërbimeve sekrete greke ishte mbajtur qëndrim se gjua e tij flitet nga mira shqiptar. Mëtej, ai është shprehur se në shtetin Helen nuk ka grupe terroriste. Kjo bie në kundërshtim me vetë deklaratat e cituara më sipër të zyrtarëve dhe mediave greke, që japin informacion të bollshëm për organizatën terroriste Mavi. Një organizatë që ka synime të qarta territoriale ndaj trojeve sovrane shqiptare. Ka patur dëshmi, indicie dhe të dhëna të cilat të çonin në rritjen e numrit të bashkëpunëtorëve të cilët kishin bashkëpunuar në kryen e kësaj vepre penale me qëllime terroriste deri në cënim të sovranitetit. Pas ngjarjes së 10 prillit, komandot e grupit Piro përgatitën një tjetër agresion ndaj Shqipërisë. Në 19 mars të vitit 95, ata kaluan sërish kufirin dhe ju drejtuan postës kufitare të fshatit Longo në Shqipëri. Por, para se të arrinin pranë objektivit, ata gjenden në mes të të shtënave të armës së një bariu të zonës, si zbulohet në një letër sekrete që kam rritur në strukturat antiterror.
Të gjendur në këto kushte, komandot mendojnë se janë zbuluar dhe ikin me shpejtësi andej nga erdhën. Por, në këtë tentativë për sulm të dytë, ata arrestohen nga policia greke, në vendin e quajtur Hani dhe Elvinaqit në Janin. 7 arrestuarit ishin Jorgo Anastasuli, oficer rezervist grek, Apostol Karvelas, Mario Kutula, Jorgo Kristo, Jorgo Papa nga Saranda, Haralam Papa nga fshati Krioner dhe Fredi Beleri nga Imara. Unë u gjeta në një makinë bashkë me dy bashkëqytetarë të tjerë dhe u provua dhe nga dëshmitë e tyre dhe nga dëshmia ime dhe e provua dhe gjykata greke që unë personalisht dhe njërë person nuk ishim fare të jeni për armë. U bë ekspertisë e armëve dhe gishtin ashtë mija, me se jam dinë ashtë kolegu të jatë bashkëpunë. Pshatari tim tjetër nuk janë gjetë të armë. Kjo është arsye që gjykata greke nuk i lidi dy çështje. Referuar materialeve në dosje, ata janë hetuar nga autoritetet greke fillimisht për pjesëmarrje në aktin terrorist në Peshkëpi, por më pas, akuzat u zbehen në armbajtje pa leje. Jam zhvilluar disa procese gjyqësore, kryesisht në Janin, të cilat kishin të bënin me personazhet të cilat janë të implikuar drejt për drejti në masakrën e Peshkëpis. Dhe autoritetet gjyqësore greke kanë arritur të dënojnë disa nga personat për vepra tjera penale, jo për ngjarjen e Peshkëpis. Dhe kjo ishte ngjarja e cila vetëm në mënyrë indirekte lidhte autoritetet gjyqësore greke për të ndihmuar në lidhje me zbardhjen e masakrës së Peshkëpis, ndihmë e cila nuk erdhi kurrë. Dhe nuk kam asnjë lidhje me këtë çështje. Drejtësia shqiptare foli dhe më dha pafajësi. Në kohën që ka ndodhur incidenti në Peshkëpi, unë nuk kam qenë as në Greqi, as në Shqipëri, kam qenë në Kipru. Ky fakt provohet nga biletat e avionit, nga hyrje dhe dalje në aeroport, nga pasaporta ime e atërshme. Kjo ngjarje e ka përndjekur prej 28 vitesh Fredi Belerin, një njeri mjaft me ndikim në Athinë, i cili njihet si kryetari i organizatës së minoritetit grek në Shqipëri për Imarën, Omonia. Në vitin 2015, ai ishte kandidat për kryetar në bashkinë e Imarës, por nuk arriti të fitojë. Beleri ishte pranë kandidimit edhe në vitin 2019, kur prokuroria e kishte marrë nën e tim për masakrën e Peshkëpis. Ati ju mohua kandidimi nga ligji dekriminalizimit. Vendimi dhe në vitin 2016, lidhej me disa incidente të ndodhura gjatë një procesi zgjedhor në Imar, ku ishin përdhosur simbolet kombëtare shqiptare. Unë kam bërë deklarata kundër shtetit shqiptar, kam bërë edhe veprimi janë afër ekstremit ideologjikës së dia, po kur e di gjithë opinion publik që nuk kam lidhje me këtë çështje. Në atë kohë, refuzimi i kandidimit të Belerit solli dhe reagimin e Athinës zyrtare përmes një deklarate të Ministrisë së Jashtme që shprehte shqetësim. Kjo tregonte ndikimin e qartë të Belerit deri në Athinë, edhe pse dikur ishte arrestuar dhe dënuar nga autoritetet e atij vendi. Duke patur parasysh subjektet të cilat po hetoheshin në lidhje me këtë çështje, subjektet të cilat u morën dhe të pandehur nga ana jon për shkak të afateve procedurale në një mënyrë të rrufeshme, po themi, dhe për të realizuar hetimin të plot dhe objektiv duke i pyetur këta persona, subjektet shfaqnin shenja mbështetje nga ana e autoriteteve greke, shenja mbështetje indirekte, por nuk është se patëm në një ndërhyrje të drejtë për drejtë. Nuk kam dijeni që Athina zyrtare të këndushet të rëmuashën në një shtetë ashtë tjetër grek në këtë qështë. Unë, sajrë më kaftuar prekuroria, jam parekitur dhe kam dhenë këtë version që po jabë dhe juve që jabë nga 95 dhe në sot. Edhe Haralam Papa, i cili dyshoj si personaj kyç në agresionin ndaj postës kofitare të Peshkëpis, është një emër mjaft i njohur. A ishtë me origjin nga fshati Krioner në Gjirokastër, por e konsideron veten grek etnik. Haralam Papa është parë shpesh në manifestime të nacionalistëve me banorë të minoritetit grek. Edhe pse ka qenë i dyshuar për masakrën e Peshkëpis, ai ka lëvizur lirshëm në territorin shqiptar. Madje, Papa ka marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të ekstremistit grek Konstantin Kacifas, i cili humbi jetën gjatë një shkëmbimi zjarri me forcat Renea. Ekspertiza më vonë do të zbulonte se Kacifas i kishte dhënë fund jetës, pavarësisht se ngjarja u raportua si vdekje nga armët e policisë.
Haralan Papa, në 11 nëntor të vitit 2005, është pajisur me pasaportë shqiptare, që pasqyrohet edhe në materialet hetimore. Dyshimet ndaj Papës dhe Belerit u ngritën fillimisht bazuar në çështjen e arrestimit me armë në Janin, që dyshohet se ishin pikërisht ato që u grabitën në postën kufitare të Peshkëpisë. Kjo citohet edhe në materialet e prokurorisë, që i referohet edhe raportimeve nga mediat e rëndësishme greke, Mega dhe Antena. Në raportimet në fjalë, sqarohet se armët që ju bllokuan personave të arrestuar në Kallpaq ishin të njëjtat që ishin vjedhur në postën e Peshkëpisë. Në të njëjtin material, citohet një raportim i Zërit Amerikës, që konfirmon se ekspertiza ka vërtetuar që janë të njëjtat armë. Këtë tezë e mbështet edhe ministri i rendit i kohës Papathemelis, referuar këtij informacioni të ambasadës në Athinë në 27 mars të vitit 95. Jam duke u treguar shumë i kujdesshëm me fjalët që përdorë. Lidhjet e 7 armëve të gjetura janë mjaft të dukshme me ngjarjen e Peshkëpisë. Por dosja e palës greke për grupin terrorist u zbe. Pavarësisht se armët e gjetura lidheshin me sulmin në Peshkëpi, ata u dënuan për armëmbajtje paleje, ndërsa disa u liruan nga akuzat. Nuk ishin lidhje me ngjarjen e Peshkëpisë, po të kishin lidhje do ishin ngritur akuza ndaj nesh. Pala shqiptare nuk është mbështetur me të dhëna nga homologët grek. Në 12 korrik të vitit 94, prokuroria e Gjirokastrës e pezulloi dosjen për mungesë provash. 9 vite më vonë, drejtoria e policisë Gjirokastër ka bërë një përpjekje për të rihapur hetimet, pasi gjatë gjithë kësaj periudhe ishin siguruar informacione dhe dëshmi të shumta. Por ajo që mungonte ishte ndihma nga autoritetet greke. Bien sy fakti se në dosjen hetimore, një raport i policisë Gjirokastër i 26 korrikut i vitit 2005 vë në dukje faktin se provat e kapura nuk administrohen nga policia greke, por nga Ministria e Drejtësisë. Ato nuk mund të tërhiqen nëpërmjet rrugës Interpolit nga policia shqiptare. Në pikpamje juridike, letërporësia është një vullnet politik i shteteve, duke patur për në konsiderat rezultatin që kjo letërporësi, të paktën sa kohë që unë e pata dosjen në hetim, nuk pati asnjë zgjidhje, nuk pati asnjë përgjigje nga ana autoriteteve gjyqësore greke, nuk di të them është burokraci apo një bllokim hetimi në formën politike. Jam ja për në çdo hetim në çdo institucion. Qoftë ka pala greke, qoftë ka pala shqiptare. Siç do bëhet me material nuk varet fare nga unë. Marrëveshjet dhe marrëdhëniet mbi dy shteteve janë të sanksionuara me ligje. Strukturat shqiptare të antiterrorit kanë grumbulluar dëshmi dhe informacione të shumta që lidhin personat e dyshuar me ngjarjen e vitit 94. Në pjesën e tretë të dokumentarit do të zbulojmë informacionet sekrete që rihapën dosjen e Peshkëpisë. Për herë të parë, bëhen publik emrat e një numri të madh shtetasish shqiptar të dyshuar dhe informacione për të cilat nuk është folur kurrë më parë. Masakra e Peshkëpisë përbën të parin dhe të vetmin sulm të drejtë për drejtë gjatë viteve të demokracisë ndaj integritetit territorial shqiptar nga i thartë të ashtu quajturit Vorjo e Pirë. Ngjarja që la pas dy dëshmorë nuk u hetua kurrë plot, edhe pse ajo është kthyer në fokus shumë herë me zbulimin e të dhënave të reja nga autoritetet ligjzbatuese. Në 31 janar të vitit 2019, prokurori Gjirokastrës, Julian Çafka, firmosi rihapjen e hetimeve. Prokuroria vendore shpalli moskompetencën dhe dosja u transferua te krimet e rënda. Gjithçka u rihap pas dhjetra informacioneve dhe provave të reja. Ka qenë këmbgulja e drejtorisë antiterror në policinë e shtetit dhe tërë punonjësve drejtorisë antiterror të asaj kohe, të cilët kishin mbledhur materiale operative dhe informacione të vlefshme për të patur rezultate më konkrete në lidhje me një ngjarje e cila kishte të bënte drejt për drejti me cënimin e sovranitetit të Republikës Shqipërisë. Emri i Fredi Belerit nga Imara doli edhe një herë në skenë me rihapjen e hetimeve. Nga grupi prej 7 personash që u arrestuan në Greqi në vitin 95,
ai nuk konsideroi njeriu më i rëndësishëm. Por angazhimi politik dhe lidhjet e forta të tij vitet në vijim e kishin shndruar në një njeri mjaft të rëndësishëm. Ai ishte kandidati minoritetit në zgjedhjet për bashkinë i marrë në vitin 2015 dhe planifikonte rikandidimin në vitin 2019. Belerit i doli më njëherë në mbështetje faktori politik i minoritetit pas rijapjes së hetimit. Përmbajtja, forma dhe metodat e përdorura na sjellin të gjithë vendërmend dosjen famkeqe Lotus të frymëzimit Gazi Dede të vitit 1994. Ashtu si në hetimin e parë, edhe këtër prokurorët ishin nën një presion të ashpër politik nga faktorët jashtë dhe brenda vendit. Subjekte të cilat kishin lobime të fuqishme në politikën greke mund të kenë ndërhyrë në mënyrë indirekte duke bërë presione qoftë edhe nëpërmjet medias apo nëpërmjet qëndrimeve të tyre të cilat ishin qëndrime për hir të vërtetës as pak ligjore dhe qëndrime shpeshherë dhe agresive ndaj autoriteteve gjyqësore, autoriteteve ligjore të një shteti siç ishte Shqipëria. Njëjtë si në hetimin e parë, pengesat kanë qenë të mëdha për zbardhjen e krimit. Kjo vjet në dukje nga ish prokurori krimeve të rënda, Eugen Beçi. Ai u ka dërguar letër porosi autoriteteve greke, por nuk mori përgjigje. Të paktën, derisa prokurori u largua për shkak të vettingut. Largimi korrespondon pikërisht në kohën kur hetimet për masakrën e Peshkëpisë ishin në kulm dhe kishin shkaktuar shumë zhurmë. Letër porosia, e cila u hartua nga ana jonë, me qëllim për të marrë prova të cilat autoritetet greke në periudhën e ndodhjes së ngjarjes kishin marrë në mënyrë indirekte për shkak të ngjarjeve të cilat kishin ndodhur më njëherë pas kryerjes së masakrës së Peshkëpisë, ne menduam që letër porosia do zgjidhte shumë detaje. Unë kam kontakte me gjithë spektrin politik grek. Jam shtetas grek, antar të Partisë Konservatore Greke, votues në Greqi, gjithmonë kam pas kontakte. Me sa ka mund digjeni, për çështjen penale në Shqipëri, nuk janë gatuar pala greke dhe s'ka se si të gatuarit. Letër porosia kam parë në dosje, letër porosia ka arrit nga Grekia. Nuk do mbyllë i dosje, më të mështarë. Ky është dokumenti letër porosisë. Mes kërkesave që rënditen nga pala shqiptare, është edhe informacioni për ndalimin e pjestarve të grupit në vitin 95 dhe sendet e ndaluara që u janë kapur. Pra, fjala është për armët. Kjo do të ishte prova thelbësore, që do të lidhte përfundimisht personat e arrestuar me masakrën në repartin e Peshkëpisë. SPAK i pushoi hetimet në shtator të vitit 2021 për mungesë provash. Sigurisht ishin marrë informacione të dhëna nga shtetas të cilat u përdorën si deklarimet të personave që tregojnë rrethanat të hetimit, të cilat nuk ishin marrë asnjëherë më parë. Edhe pse nuk morën fuqi juridike për të ngarkuar me përgjegjësi, hetimet e fundit nxorën në dritë informacione të panjohura. Hetimet e reja ishin përqendruar në një numër të madh të dyshuarish. Pjesa më e madhe e tyre të lindur në Shqipëri, por që i identifikojnë veten si pjestar të minoritetit grek. Dosje e parë ishte të dyshuar vetëm 7 persona. Por ish prokurori Eugen Beçi, para se të largoj nga detyra, kishte firmosur marrjen si të pandehur për 19 persona. Vetëm 4 prej tyre ishin me shtetësi dhe komësi greke, ndërsa 15 personat e tjerë ishin të lindur në Shqipëri, kryesisht në Imar dhe në rrethinat e Gjirokastrës. Të gjithë të akuzuar për vepra terroriste. Personat e marrë të pandehur nga ish prokurori Beçi ishin Georgios Anastasulis, Apostol Karavelis, Mario Kutulla, Alfred Beleri, që njihet dhe me emrin Dionisis Beleri, Tanas Guda, Aralam Papa, Andrea Kokaveshi, Angelo Kokaveshi, Mjallaq Kokaveshi, Andon Kokaveshi, Martilian Lami, Teofan Papa, Kristaq Nasi, Vangel Vaso, Jorgo Kristo, Jorgo Papa, Arqile Makriu, Jorgos Makris dhe Kosta Papa.
mendoj që kishte të dhëna të mjaftueshme për t'i marrë të pandehur këta shtetas. Dhe të dhënat e mjaftueshme nuk në kuptojnë asnjëherë përfundimin e hetimit me fajsi apo pa fajsi. Ato donin një hetim të mëtejshëm, por në fazën ku ishte, i kishte mjaftueshëm prova, indicie dhe të dhënat të cilat na detyruan t'i marrim të pandehur këta persona. Numri i madh i shqiptarëve duket se shpjegon edhe faktin se grupi terrorist kishte informacion të sakt për bazën e peshkëpisë. Kjo rënë në sy edhe kur njëri prej komandove gjatë pengmarrjes thotë se nuk duan t'i vrasin ushtarët pasi kanë familje, dhe duke u drejtuar kapterit që mal stroka, thotë se ai ka fëmijë të vegjël. Po ju pyetën për ngjarjen, thoni këtë e bën për vorjo e pirin. Mos kujtoni se e kemi harruar. Ne nuk duam t'i vrasim ushtarët se të gjithë keni familje, dhe ky që shikoni këtu ka fëmijë të vegjël dhe nuk duam t'a vrasim. Pra ishte i qartë se pjesë e planit agresionit antishqiptar ishin dhe banorët e zonës, që njihnin mjaft mirë jo vetëm njerëzit, por edhe terrenin. Në këtë dokument sekret, për herë të parë zbulohet emri një shtetasi të quajtur Tanas Guda nga Peshkëpia. Referuar një informacioni konfidencial të siguruar në 8 shtator të vitit 2006, a i renditet mes 4 të dyshuarve që pas masakrës morën peng kapterin që mal stroka. Ky person dyshohet se ishte së bashku me Fredi Belerin dhe Aralan Papën dhe ka bërë rolin e udhërfyesit, duke qënë se njitë e terenin dhe gjithçka brenda repartit. Është ky person që i ka thënë që mal strokës gjatë rrugës do më njohësh dhe ka zbuluar maskën deri tek hunda. Qemali e ka njohur Thanasin nga mustaqet dhe qeshja e veçantë. Vet Fredi Beleri mohon këto informacione teksa thotë se nuk ka asnjë njohje me Thanas Gudën. Këtë e ka deklaruar edhe gjatë marrjes në pyetje në prokurori. Personin Thanas Guda nuk e njoh, nuk e kam takuar kur në jetën time. Emrin e tij e mësova nga dosja. Në fund të jetës edhe kur mora dosjen, sepse nuk më ishte vënë dikën në dosje, edhe pse isha personin e tim. Kjo është dëshmia e dhënë nga Thanas Guda tek krimet e rënda. Ai pranon se ka njohje me Qemal Strokën, pasi punonte në postën kufitare, por mohon të ketë lidhje me ngjarjen në Peshkëpi. Ai thotë se nuk ka qenë kurrë aty. Por në dëshminë e dhënë, ushtari Janaj Zeka deklaronte se ka parë shpesh pranë postës së Peshkëpisë Thanas Gudën. Madje kishte fiksuar që mbante mustaqe, një detaj në fizikun e tij që ishte konstatuar nga Qemal Stroka dhe tek njeriu që mori peng dhe fliste shqip me të. Kur ndodhi masakra në prill 94, ai punonte doganier në Kakavi. Pas ngjarjes, Guda u largua në Greqi dhe nuk u kthye më. Në dosjen e timore, citohet edhe biseda e një shtetaseje greke të quajtur Vangeli Mandela nga fshati Argjirohor me gruan e ushtarakut të postës Siat Selfo. Ai ka thënë gruas së Sihatit se këtë të keqe e keni nga Thanas Guda, se para se të ndodhte ngjarja, është parë në fshatin e tyre i veshur me uniformë ushtarake me lara dhe ka qëndruar në fshat 3 ditë. Ata e kanë pyetur dhe Thanasi u ka thënë se po priste t'i vinin disa shok nga Athina. I pyetur rreth këtyre informacioneve, Guda ka dëshmuar se ka qenë në fshatin Argjirohor, por nuk i kujtohet të ketë qenë ditët para dhe pas ngjarjes, siç zbulonte shtetësia greke Mandela. Në dosje është administruar një tjetër informacion nga një shtetas i quajtur Pavlo Baggio, i cili ka deklaruar se i di personat që morën pjesë në masakër. Madje i kishin propozuar edhe atij të merrte pjesë. Unë ditë ju them se një propozim të tillë ja kam bërë edhe Thanas Gudës nga fshati Peshkëpi. Në këtë masakër kanë qenë edhe disa të tjerë nga zona jonë, por për këtë do flasim një herë tjetër kur të vi prapë. Në fakt, Pavlo nuk pati mundësi të jap tjetër dëshmi, pasi më vonë ai u mbiet në rrethana misterioze. Zyrtarisht është thënë se ai ka vrarë veten. Gjatë marrjes në pyetje, Thanas Guda pranon se ka pasur njohje me Pavlo Baggion si bashkëfshatar, por mohon të ketë pasur misi. Në procesin hetimor, duke patur konsiderat vitet e shumëta që kaluan, ndodhen shumë ngjarje të natyrale, të cilat kishin të bënin me vdekje dëshmitarësh, me zhdukje të dhënave, dhe gjithsesi
kjo krijonte një vështirësi më vete, se faktori kohë ndikoi që shumë njerëz edhe mos jetonin më për të dhënë qoftë versionet e tyre në lidhje me ngjarjen. Në 9 prill të vitit 2019, prokurori Eugen Beçi njoftoi akuzën për vepra terroriste dhe mori të pandehur Thanas Gudën, por çështja u pushua. Tani do të ndalemi në informacionet e reja që siguroi grupi hetimor për Fredi Belerin. Në 27 janar të vitit 2011, një shtetas nga fshati Krioneri Gjirokastrës ka dëshmuar se mes personave që morën pjesë në masakrën e Peshkëpisë ishte edhe Fredi Beleri. Në dosjen hetimore citohet një informacion sekret, sipas të cilit Beleri ka fajsuar vetveten në një komunikim me një mik të tij. Në datë 8/5/2007, evidentohet se Fredi Beleri i është shprehur një lidhje të tij se ka qenë një ndër autorët e incidentit të ndodhur në postën kufitare të Peshkëpisë në Gjirokastër në vitin 1994. Ai është shprehur krenar për atë që ka bërë dhe nëse i kërkohet do ta bëj përsëri. Ju me sa më njihni mund të kem bërë një deklaratë të tillë. Domethënë edhe po të ishte vërtet, si do bëj një deklaratë të tillë që më akuzon drejt për drejt. Këto janë trillime, që kanë një synim, baltosin e figurës time. Vet Beleri i ka mohuar akuzat e bëra publike ndaj tij ndër vite. Ai u thirr të paktën dy herë për të dhënë dëshmi nga prokurori krimeve të rënda aso kohe, Eugen Beçi, dëshmi të cilat ne i disponojmë të plota. Por, Beleri është një prej 7 arestuarve nga autoritetet greke, në vendin e quajtur Hani Delvinaqit. Në mjetin me të cilin, ai dhe personat e tjerë udhtonin, u gjetën armët që dyshohet se i lidheshin pikërisht me masakrën e Peshkëpisë. Në dëshminë e dhënë, ai mohon të ketë lidhje me armët. Beleri shprehet se nuk ishte informacion çfarë kishte në makinën e mikut të tij grek, Anastasulis. Përpara se të kontrollojë makina, shtetasi grek Yorgos Anastasulis u ka thënë policëve që kam gjetur ca armë dhe do i dorëzoj në polici. Në këto moment policia neve na kanë ndaluar dhe na kanë çuar në stacionin e policisë në Delvinaq në Janin dhe hera parë që un kam dëgjuar për armët ishte ku Yorgos u tha policëve që kanë armë të gjetura në makinë. Pavarësisht se ai mohon lidhjen me armët e gjetura, është dënuar pikërisht nga autoritetet greke me akuzën e armëmbajtjes. Për të shuar çdo dyshim, do të duhej që pala greke të vinde në dispozicion për prokurorinë shqiptare, rezultatet e daktiloskopisë armëve, për të kuptuar nëse aty ka pasur shenja të Fredi Belerit. Armën të kishte një person, ishte një shtetas grek, i cili për të mos na trembur nuk na tregoi. Në makinë armët u gjetën në një makinë që ishin 3 veta. Unë, një person nga Imara dhe shtetasi grek. Shtetasi grek, për të mos na trembur se ne atëherë ishim me pasaporta shqiptare, edhe pse po udhtonin në Gjermani, nuk na dhuri në digjeni. Këtë e deklaroi edhe te drejtësia greke dhe te gjyqi dhe te grupet hetimore. Në bazë të shenjave të gështërimeve, ju e morët vesh ndonjëherë se kujt i përkisni këto armë? Jo. Mes të dyshuarëve për sulmin terrorist në Peshkëpi, janë edhe disa persona nga Imara. Fjala është për Andrea Kokaveshi, datëlindjes 1928, nipi i tij, Angelo Kokaveshi, i datëlindjes 1959, Mjellaq Kokaveshi, i datëlindjes 1948, dhe Andon Kokaveshi, i datëlindjes 1932, të katërt të afërm mes tyre. Ndaj këtyre personave, u firmos marrje të pandehur për ngjarjen e 10 prillit të vitit 1994. Andrea Kokaveshi ka shërbyer si mjek në profesion dhe i banonte në Athinë. Në banesën e tij u bë kontroll pasi policia ndaloi Fredi Belerin dhe personat e tjerë që u kapën me 7 armë zjarri në bagazh. Në oborrin e banesës së Kokaveshit u gjetën 8 kalashnikov të tjerë, pra gjithsej 15 kalashnikov, ajsa dhe u grabitën në Peshkëpi. Një Kokaveshi është me vjen nga Imara, ishte arrestuar vitin 45. Unë nuk kam asnjë njofje dhe nuk isha. Pranin e arve në bërë një mjeku të në mëshova nga me djetë. Mjeku Andrea Kokaveshi, i njërë ndryshe dhe me emri në Athanasios, si dhe një piti, Angelo Kokaveshi, u liruan nga akuzat e drejtësisë greke aso kohe.
Gjykata ka vendosur pafajsim për mua dhe xhaxhan tim Andrean, ku unë do të vë në një moment tjetër vendimin e pafajsisë së gjykatës së Athinës. Kokaveshi ka deklaruar para prokurorëve të krimeve të rënda se nuk ka pasur dieni për armët që sipas tij u gjetën 85 metër larg banesës së xhaxhait. Lidhur me rolin e pjesëtarëve të familjes Kokaveshi, bie në sy në dosjen hetimore edhe një informacion i dhën grupit hetimor nga një shtetas nga fshati Krioneri Gjirokastrës. Ai deklaron se mjeku nga Imara, Athanasios Kokaveshi, është arratisur nga Shqipëria në vitin 45. Sipas kësaj dëshmie, ai së bashku me Athanasio Papën dhe Kosta Papën nga fshati Krioner kanë rikrijuar organizatën e Shpërndarë Kurmadhi, Fronti për Shlirimin e Vorjo Epirit. Kosta Papa është gjyshi Aralam Papa, nacionalist i njohur grek. Në dosjen hetimore, citohet mes të tjera është një informacion i siguruar në vitin 99, që bën fjalë për një zëng në fshatin Krioner mes Aralam Papës dhe një gruaje, e cila i është kthyer me fjalët: "Pse vrave dy shqiptarët në postën e peshkëpisë, do të trembem dhe unë?" Pas këtij incidenti, thuhet se Papa ka tentuar ta godas gruan, por ndërym banorët e tjerë. Në dosjen hetimore, ai renditet si një prej të dyshuarve që mund të ketë marrë pjesë drejt për drejt në masakren e peshkëpisë. Madje, thuhet se ai është përblyer nga organizata Mavi me 20 milion drami, pasi bëri një vit e gjysmë burg, kur u arrestuan në Janin. Aty theksohet se Aralambi trembet kur vjen në Shqipëri dhe vjen e ikën kryesisht natën. Banorët e zonës citohet kanë thënë se për vite me radh pas ngjarjes, ai nuk ishte parë në fshat, pasi i trembi faktit se mund të shoqërohej nga policia shqiptare për sulmin në peshkëpi. Në materialet hetimore, përmendet edhe një shtetas grek i quajtur Jorgo Makris, i cili thuhet se në atë kohë ka pasur një stan pranë piramidës 24 në Kufi. Ka dyshime se ai mund t'i ketë ndihmuar terroristët për sulmin në postën kufitare, por nuk jepen shumë detaje rreth rolit të mundshëm të tij. Po ashtu mes të akuzuarve është edhe Arqile Makris, i cili është parë të takohet shpesh me Aralam Papën dhe personat e tjerë. Mes shumë emrave, bie në sy edhe ai shtetasit Martilian Lami nga Selenica. Ai u mori pandehur njëjtë si personat e tjerë dhe përmendet si implikuar nga një informator, por nuk dihet shumë rreth rolit të mundshëm të tij. Ajo që është fakt, është mbyllje e dosjes për 19 personat e akuzuar. Prokuroria e pushoi çështjen, duke argumentuar se nuk ishin të mjaftueshme provat. Me çfarë nuhasun, me çfarë shoh nga zhvillimi i hetimeve, dosja mund të jetë pushuar dhe për shkak të mungesës së provave, prova të cilat nuk u siguruan dot edhe për shkak të letë porosisë që nuk u ekzekutua kurrë. Me mbylljen e hetimeve, me pushimin e dosjes, u humb një shans i madh për të hedhur dritë përfundimisht mbi një ngjarje tepër të rëndë që cënoi integritetin territorial të Shqipërisë. Për një të ardhme do zbardhet tonë, për një të ardhme shumë vonë, ne nuk do rrojëm. Përse ç'ishte shpuna, neve nuk dim gjë. Në këtë dokumentar, ne zbuluam informacione të ndryshme sekrete të cilat sot nuk kanë forcë juridike. Kjo dosje mund të jetë aset i rëndësishëm për një hetim të ri. Informacionet e rëndësishme mund të jenë një gur themeli për të shkruar historinë saktë në të ardhmen rreth një agresioni ndaj Shqipërisë.